Nga vretje tek pezullimi I shërbimeve mjekësore për një kohë, pezullimi licencës, gjoba 100.000 deri në 1 milion lekë të rinj. Penaliteti më I rëndë është heqja e licencës për ushtrimin e profesionit të mjekut. Këto janë masat ndërshkimore që janë shpërsuar në urdhrin e ri të mjekëve me ndryshime që u miratuan me akt normativ në datën 1 gusht 2024 në mbledhjen e qeverisë dhe u publikuan në 7 gusht në fletoren zyrtare. Ndryshimet synojnë rregullimin e aktivitetit të mjekëve që duan të punojnë njëkohësisht në spitale publike edhe ato jo publike, por pa cënuar aktivitetin profesional tek të parat. Në urdhrin e ri të mjekëve specifikohet se një mjek nuk mund të punojë në spitale apo klinika private më shumë se 30% të orëve mujore që punon në sistemin shëndetësor publik. E thënë ndryshe, nëse marzhi maksimal I punës me ligj në institucionet shëndetësore publike parashikohet 5 ditë nga 8 orë ose 40 orë në javë, pra për llogaritet se në privat nuk mund të punojnë më shumë se 12 orë në javë. Pra nëse marshi maksimali punës me ligj në shtet, parashikohet maksimalisht apo jo më shumë se 174 orë në muaj, për llogaritet se në privat mjeku nuk mund të punoj më shumë se 47 deri në 50 orë në muaj. Gjithashtu, I ndalohet të sugjeroj pacientit që ka shkuar për trajtim dhe shërbime në spitalin publik, ta orientoj atë drejt spitalit jo publik, ku ai ushtron profesionin. Tek urdhri I mjekut, është shtuar një nen totalisht I ri, neni 8 fraksiona, që përcakton kriteret që duhet të plotësohen për të pasur dy punësim, shtet dhe privat, dhe kush përjashtohet. Nëse një mjek kërkon të ushtrojë profesionin tek privati, duhet I bëj kërkesë titullarit të institucionit shëndetësor publik, ku ai është punësuar. Nuk mund të punojnë në privat mjekët që janë të punësuar në spitale publike, të cilat kanë përfituar statusin e autonomisë spitalore. Ku përfshihet edhe spitali Shkodrës dhe I Lezhës. Gjithashtu, mjekët që mbajnë funksione drejtuese të çdo niveli në një institucion shëndetësor publik dhe Universitetin Mjekësor Publik e kanë të ndaluar kategorikisht të mbajnë funksione drejtuese të çdo niveli në një institucion shëndetësor jo publik. Në nenin 17 të urdhrit të mjekut, parashikohen edhe masa disiplinore që merren për mjekët të cilët kryejnë shkeljet e etikës, të kodit e etikës dhe deontologjisë mjekësore, ose që ka bërë gabime teknike.